Dy nga konkurentët më të zhurmshëm të këtij edicioni janë padyshim Olta Gixhari dhe Amos Zaharia. Sekuenca të ndryshme me putje pasionante janë duke qarkulluar në rjet ku përsyrin e ndjekësve kanë bërë buj të madhe. Të dy aktorët kanë luajtur bashkë në një serial të titulluar Millennium në vitin 2014. Ata luanin si një çift në këtë serial dhe tani kanë dalë pamjet nga filmi, ku nuk kanë munguar edhe puthjet plot pasion. Megjithëse profesioni i tyre lejon këtë gjë pa probleme, duke se ndjekësit kanë dashur të trazojnë ujrat e këtij edicioni Big Brother VIP.